Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Dëngelen i pa fjal, ja si të përmirësoni imunitetin tuaj në vetëm 15 sekonda. Profesori njër nga Moska, Sergej, zbulon metodën e ti inovative për të rritur sistemin imunitar A i pohon se futja e këmbëve në një bajnë tëftot me akull për 10 dirë në 15 minuta, sa po të ktheni në shtëpi, pas punëve, mund të forcoj sistemin imunitar dhe të andimoja të të luftoj ftoj të zakonshme dhe gripin. Një tjetër studim angles të regoj se dushet e përdiqme me ujtë tëftot rrisin numin e qelizave të bardha të gjakut që luftoj së mundjet. Do me thënë, ekipi i studiuesve në Institutin e Kërkimit në Britani zbulohesë të ndërsa trupi përpichet të ngro vetë vetën gjatë dhe pas dushit më ujtëftot, shkalla metabolike përjashtohet dhe sistemi imunitar aktivizohet dhe kështu shkakto në rritin e numri të barë që lizat e gjakut. Kjo është ajo që duhet të bëni për të rritur sistemin tuaj imunitar ju duhet të mbush një vaskën apo një kovë me ujtë tëftot, pas të eshtoni sa më shumë kuba akulli që mundeni, dhe vendosën një këmbët në të për 10 dhe në 15 minuta. Ju duhet të përsërisni këtë teknik që do natë në kohën e gjumit, dhe do të afërconi sistemin imunitar me shpetësi. është shumë e dobishme në rastin e imunitetit të dobet, dhe këta njërës duhet të vendosnin këmpët në uj, të akut, gjdo 4 orë. Për ata që bëjnë stërvitje gjatë gjithë javës, që punojnë në përvënde ku duhet të je në këmpë gjatë gjithë kosë, kërë është një trajtim më i mirë, i lirë dhe me rezultate të mrekulueshme. Shumë profesionistë shëndetësor të përfshirë në terapin fizike, po i konsiderojnë lartë përfitimet shëndetsore të akupunkturës, dhe mardhën e sa me mjekësin lindore. Brënda këtyre qarqeve rëndësia e këmbëve të shëndechme, është pranuar gjërëstisht si thelbësore për shëndetin e përgjithshëm. Ata të regojnë faktin se nervat në trupin ton janë të lidhura dhe i në fund të këmbëve tona. Një zonë të caktuar të këmbëve tona, egzistojnë baresa nervore, të cilat mund të ndikojnë në sistemi nervorë, ndërsa një zonë tjetër mund të ndikon në sistemin pulmonar. Pra, dëmtimi i këmbëve tona mund të rezultoj në qështje serioset të brënçme në të gjithë trupa tanë. Duke i bashkuar këtë dy teori, arrim në përfundimin se kujdesi për këmbë tona dhe përmirësimi i rjeti së gjakut nga themelimi mund të përmirësoj shëndetin ton të përgjithshëm. A të herë pëse të mos provoni një banjë akulli për këmbët tuaja. Duhet të bëhet për dy javë dhe bëhet më mirë në mbrëmje, në mënyrë që të mund të relaksoheni. Gjithashtu nuk merr shumë kohë për të përgatitur. Plus, do të forconi sistemin tuaj imunitar. Ju mund të bëni këtë edhe kur vuani nga një sëmundje e vogël, si një iftot ose gripi, jasë e qëfar do t'ju nevojitet. Një kovë mjaftë e madhe për të zhytur plotësisht këmbëtua ja. Uj dhe rreth njëzet so akulli. Ja se qfar do të bëni. Vendos një kube të uj dhe akullit në kovë dhe prisni që uj të jetë këgja i fëtot. Vendos dhe një këmbëtua në uj. Si fillim mund të duke shumë fëtot, por shpejt të të adaptojni. Provoni të numëroni dhe në pesën bëdhjet dhe ishë një këmbëtua pas taj për sërit e një sërish. Nëse vua një shpesh nga ftohjet, duhet të bëni diçka për të forcuar sistemin të imunitar. Teknika shumë e thjesht, vetëm duhet i lash këmbët më ujtë tëftot me akull për 10 e në 5 sekonda. Kjo dhe të trajtoj imunitetin të për të luftuar ftohjet dhe gripin. Me gjithë dhe ujë ngrot mund të jetë shumë i me i këndshëm për të larë këmbët se sa ujë ftohjet Kjo teknik ofron shumë përfitime shëndetësore dhe përdorit në shumë kultura. Si pas një studimi Gjerman, njërësi që marin dushe tëftota për 2 sekonda, rralë ftohen. Dushe tëftota sigurojnë më shumë energji dhe vitalitet, sepse zemra pompon më shpejt dhe përmirëson pulsin. Ndishtë këto hapa, mërë një legen dhe mbushë një më ujtë tëftotë shtoni sa më shumë makull dhe mbajni këmbët tuaj në ujë të ftohtë për 10 deri në 15 sekonda. Bëni këtë teknik çdo natë para se të shkoni në shtrat për të përmirësuar shëndetin tuaj. Njerëzit me sistem të dobët imunitar duhet të mbajnë këmbët e tyre në ujë të ftohtë çdo 4 orë. Përfitime të tjera shëndetësore të ujit të ftohtë. Lufton depresionin. Bërja një dushit të fëtot, lehtëson simptomat e depresionit, si rezultat të ndikimit të fort të receptorëve të fëtot në lukur, prodohet efekti antidepresiv që do të thot për mirësimi humorit. Lehtëson muskët e lënduar, u i fëtot i bën flokëtua i më të butë dhe më më shumë shkëlqim. Nëse do një lukur të shëndechme, provoni terapin më u i të fëtot, pasi u i nëzet më të thaj lukurën. Dushë mojë të vtot është forma hidroterapis e cila në të kaluarën ka qënë trajtim i një orë mjekësor. Qas më i let në ujtë nëzet dhe i lachet, ka lën në hares dushin e vtot, por pasi që ju ashtu kështu dhe të bëni dush, ja vlen të përkujtohen shumë për parësi shëndetsore të dushit të vtot. Forcon imunitetin Dushi i vtot rritë prodhimin e ruazave të bardha të gjakut, dhe kështu forcon imunitetin. Për këtë arsye, ka më pak mundësi që të prekeni i nga ftohja dhe gripi. Për qarkullimin Qarkullimi i mirë është kyç për shëndetin e përgjithshëm. Ndërrimi ujtën zetet të ftoj gjatë dushit, për qarkullimin, sepse vjen dhe i të këngushtimi dhe zjerimi e nëve të gjakut. Kjo mund të parendalohi hipertensionin, ngurëtësimin e artereve, shfaqen e venave të zjeruara dhe ndimon që të ndjeni dhe të duke një më mirë, regulon temperaturën trupore, nëse konkretisht keni duar dhe këm të fëtota ose mendoni që djersiteni për së tepërmi, provoni dushin e fëtot. Nëzitë dëpsimin përshpeton metabolizmin dhe aktivizon djekjene që lizave indyrore do të avërini që jeni duko pësuar më let dhe që është letësuar rritja dhe shërimi indit muskulor. Dimon në letësimin e depresionit, u i fëtot stimulon pikën e kalëtër në tru dhe nëzit prodhimin e norodrenalinës e cila letëson depresionin. Thelon frymarjen, frymëmarja e thelë dimon në luftën kunder stresit, shpejton shërimin për shkak të lodhjes dhe është dëshmuar që letëson së mundi obstruktive kronike të mushkrive, e cila është së mundi duan pyrsve, që karakterizohet me reduktimin e qarkullimit të ajrit në porrugët e frymarjes, imban flokët dhe lëkurën të shëndechme, u i nëzët than lëkurën, dhe risa i forcon lëkurën dhe poret dhe nëzit shkëlqimin e flokëve. është i dobishëm për parandalimin e problemeve të lëkurës, si që anaknet, dhe ndimon në detoksikim, rrit e energjin dhe ndjenjën e mirë qërnjes. Samurai mëngjes do të hit një kof me uj tëftot në kokë, kështu do të kthjeloheshin shumë shpejt dhe do të ndieshin më të fort, për mjërson lëvizin e limfës. Limfa mbart materialet e mbetur nga qelizat, dërsa për qarkullim të mirë të limfës, i nevojitet kontraktimi i muskujve. Dushet e ftota do të shkaktojnë kontraktimin e tërë trupit. Linfet dema në këmbë dhe nyja, ërshenjë e shpejt e qarkullimit të dobët. Rrit pjesë shmërin. Dushet e ftot në prodhimin e hormoneve që janë të dobishme, kur ju përpichën i të mbeten i shtatë Me gjitha të nuk rekomandohet ndryshimi i papritur i uj gjatë dushit. Masa drastike mund të nëzisin shumë stres për trupin tuaj për shtate nga dalë temperaturën e trupit me ujnë e ngrot dhe i vakët i ftot ose shumë i ftot, ose mund të alini ujnë e ftot për 30 sekundat e fundit të dushit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko o subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin diri që e pat video në tonë.